Miqëra fjalla, jeni një çift shumë i bukur. Faleminderit. Por në role, është më mirë të kesh partnerin tënde, kolege, le ta quajmë kështu, apo është jashtë skene më mirë? Domethënë, je më i lirshëm apo më i ngurtë nëse partnerja jote në skenë është partnerja jote në jetë? Pa dashur, nuk e di a do mbesosh për këtë gjë, por nuk dua t'i bëj asnjë like. Për mendimin tim, ajo është aktoria më e mirë e brezit vet. Dhe për mua ka qenë një nder, një kënaqësi, një orgazm artistike, do thoja, për të punuar me të, po. Okay. Është magji, domethënë, sepse aty rash në dashuri me të, okay, në skenë. E kuptoj. Tek thellësia e syrit, pra që. Okej, okay, tek ajo gjë që nuk transmeton dot asnjë lloj kamere. Wizi po na tërheq pak vëmendjen, sepse sorry Wiz. Po pres të thuash, po që keni këtë emisione tani. Po kemi pak publicitet, rikthehemi për shumë pak minuta. Pardon my friend.